Gjykata e Tiranës ka rrëzuar këtë të marrë dy kërkesat e ish deputetit kristian demokrat Mark Froku. Në përmjet avokatit të ti mbrojtës, Froku kishte kërkuar pavleshmërinë dhe papërdorshmërinë e akteve ligjore të ardhura nga Belgjika që kanë lidhje me vrasjen e Aleksandër Kurtit në vitin 1999 në Bruksel. Gjykata nuk e quajti të vlefshme kërkesën e ish deputetit, duke lënë në fuqi argumentin e prokurorisë se procedurat e ardhura nga shteti belg janë të rregullta dhe se mund të përdoren në seancë gjyqësore në vendin tonë. Po kështu, gjykata rrëzoi edhe kërkesën e prokurorisë për të hequr gjykimin e shkurtuar të pandehur tjetër, Kristian Marina, i cili akuzohet se së bashku me ish deputetin kanë qelluar me thik viktimën Kurti në Belgjikë. Mark Froku akuzohet për 4 vepra penale, vrasje, ndërtim të palishëm, fshehje të pasurisë dhe pastrim parash.